Mediat ndërkombëtare raportuan mbrëmjen e së dielës se presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin rus Vladimir Putin. Madje sipas Washington Post, Trump u raportua t'i ketë kërkuar shefit të Kremlinit që të mos e përshkallëzojë luftën në Ukrainë. Por zëdhënësi i Kremlinit Dmitry Peskov këto informacione i hodhi poshtë mëngjesin e kësaj të hënë, duke e quajtur Trillim, pasi sipas tij nuk ka pasur asnjë bisedë telefonike mes Trump dhe Putin. E dini, ky është shembulli më i dukshëm i cilësisë së informacionit që po publikohet tani, ndonjëherë edhe në botime mjaft të njohura. Është krejtësisht e pavërtetë. Është Trillim i pastër. Është thjesht informacion i rrem. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitry Peskov shtoi se Putin nuk kishte plane specifike për të folur me Trump për momentin. Sipas Washington Post dhe një sër media të tjera të rëndësishme, presidenti i zgjedhur Donald Trump raportohet të ketë shprehur interes për bisedat të tjera mbi zgjidhjen e luftës së Ukrainës së shpejti.